Nuk ka harre, televizor më shpejt. Në shto, këto. Faleminderit. Po. Të nderuara familje Pajaziti Zenullahu dhe Hoxha, të nderuara familje të dëshmorëve të kombit, të nderuar invalid dhe veteran të luftës shërimtare, i nderuari kryetari komunës së Podujevës Shpejtim Bulliqi, i nderuari ministër në detyrë i mbrojtjes Ejup Maqedonci, koleg nga Kuvendi e Qeveria e Kosovës, përfaqësues e drejtues të institucioneve të shtetit, oficer ushtar e polic, zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, që prej 29 vitesh, dita e fundit e janarit për çdo vit, është rezervuar për ta kujtuar Zair Pajazitin me shok, një ndër personalitetet më të shquara dhe më të veçanta në luftën për shlirimin e Kosovës. Në respekt të kësaj tradite tashmë të institucionalizuar, me konsideratat më të larta për dëshmorët si kryeministër i Republikës Kosovës, sot me 30 janar 2026, jam i nderuar të jem këtu në Llap mes familjeve të dëshmorëve dhe ju bashkëluftarëve të tyre për homazhe dhe këtë akademi përkujtimore. Këtë vit, Zahirin me shok po e kujtoj me këtë akademi përkujtimore këtu në Podujev, e vitin tjetër që shënon për vjetorin jubilar, 30 vjetorin, do t'i nderojmë e lartësojmë nga Prishtina në patronatin e Kryeministrisë së Republikës Kosovës. Sot janë bërë 29 vite nga rënja e Zair Pajazitit, Hakif Zenullahu dhe Edmund Hoxhës, me 30 janar 1997, por çfarë dhe kë kujtojmë në të vërtet në këtë rast? Kush ishin këta njerëz dhe cila është koha e tyre? Qysh prej krijimit të shtetit shqiptar në vitin 1912 dhe gjatë tërë shekullit 20, sfida dhe synimi kryesor për shqiptarët ishte çlirimi nga Jugosllavia e dominuar nga Serbia dhe bashkimi politik me Shqipërinë. Në këtë periudhë të gjatë rreth 8 dekadëshe, të gjithë ata që janë angazhuar për këtë qëllim sipror, kombëtar e politik, kanë patur dy rrugë të ndryshme, ndonse përplotësuese të njëra tjetrës. Rrugën e angazhimit politik, qoftë ai brenda apo jashtë institucioneve të sistemit,
si dhe rrugën e kryengritjes së armatosur e të luftës shqiptare. Në të dyja këto rrugë, historia e ne shqiptarëve ka mbajtur shënim për ngjarje dhe personalitete që jo vetëm me veprën, por edhe me jetën e tyre, i kanë shënjuar të gjitha udhëtimet nëpër to. Njerëz që me angazhimet e tyre totale, me dedikimin e plot të vetes së tyre, në kuptimin politik dhe njerëzor, janë përkushtuar për lirinë e adheut tonë përbashkët, si vendi ku secili njeri mëson ta dojë botën. Në aktin e dekadës, kur kulmoi përpjekja e shqiptarëve për shlirimin e Kosovës, në 10 vitet e fundit të shekullit 20, individ dhe grupe shokësh të organizuar politikisht dhe ushtrakisht rreth ushtrisë shqiptare të Kosovës e përmbyllën kapitullin aq të vështirë dhe të lavdishëm të luftës për liri. Zona e Llapit, e cila kishte qenë aq e pleshme për organizatat ilegale, nga qeta e Llapit e tutje, ja dha Kosovës një prej grupeve më së miri të organizuara të UÇK-s, grupin e Zair Pajazitit me shok, që në vitet e luftës u shumë fishua në zonën operative të Llapit. Nga oda e Sabit Zeynullahut, ku zhvilloheshin takimet e këtij grupi, deri te kjo akademi përkujtimore sot në teatrin e qytetit në Podujevë, djemt dhe vajzat e Llapit kanë lënë mbrapa një histori vërtet të jashtëzakonshme të përpjekjeve dhe të flimit të tyre për lirinë e Kosovës. E nesër do ta kujtojmë edhe Ylfete Humollin në përvjetorin e 36 të vrasjes saj. Këtë histori, tonën si popull, e kanë dëshmuar me jetën e tyre, dëshmorët si Zahiri, Hakifi dhe Edmondi, por sot këtë histori e kanë për obligim të na rrëfejnë për historinë e Kosovës dhe të brezave që do të vinë edhe pas nesh shokët e tyre. Selim Haziri, Sejdi Rama, Naim Haziri, Shajp Haziri, Fatmir Humolli, Nazmi Zuka, Hasan Zeneli, Isak Shabani, Rostem Mustafa, Nazmia Jeti, Shukri Ismaili, plaku i Shishmanit, Gjemi Jakupi, Avnia Jeti, Ismet Habdullahu, Muarrem Ismaili, Shukri Ismaili, Ramadan Adriu, Ismail Sejdiu, Naim Hyseni, e të tjerë, shumë prej të cilëve janë edhe sot këtu mes nesh bashkë. Andaj mbetet kyçe dhe tejet e rëndësishme kultivimi dhe mirëmbajtja e kësaj tradite të përkujtimit të tyre. Duke e ditur se prej nga vim, ecim edhe më shpejt, edhe më sigurt për atje ku duam mrrim. Lavdi Zair Pajazitit, Hakif Zeynullahut dhe Edmond Hoxhës, si dhe lavdi të gjithë dëshmorëve e martirëve të rënë për lirinë e Kosovës. Të nderuar familjar të hënër të kombit Zair Pajaziti, Hakif Zeynullah, Edmond Hoxha. Shumë i nderuar kryeministër i Republikës Kosovës, zoti Albin Kurti. I respektuar ministër i mbrojtjes, zoti Maqedonci. I respektuar nënkryetar i komunës, kryesues i komunës, të nderuar familje të dëshmorëve, shumë i respektuar general Naim Haziri, Nureddin Bishri, plaku i Shishmanit, të nderuar ish komandant të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore lokale, zonja dhe zotrinj. Jemi mbledhur këtu për të nderuar me respekt e përulje bijt më të mirë të vendit, Zair Pajazitin, Hakif Zeynullahun e Edmond Hoxhën. Sot nuk kujtojmë vetëm një datë, por i kujtojmë një ideal, një betim dhe një sakrificë që i dha drejtim historisë sonë kombëtare. Kjo ditë është ditë reflektimi, ditë krenarie dhe ditë përgjegjësie, sepse gjaku i dëshmorëve nuk është vetëm historia, është themeli në cilin u ndërtua liria jonë. Në një kohë të errët për Kosovën, kur dhuna, represioni dhe mohimi i të drejta elementare ishin realiteti përditshëm, ta tre burra u shndruan në simbol të qëndresës
dhe organizimet të armatosur. Ata ishin ndër të paret që kuptuan se liria nuk dhurohet, por fitohet me guxim, me vendoshmëri dhe sakrificë. Rënia e tyre heroike ishte kushtrim e frymëzim për mirat e rinj e të reja që më vonë do t'i bashkohen ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ishte dëshmi se ideali nuk vritet, se fryma e lirisë nuk shuhet dhe se populli që ka bijtë e tillë nuk mund të mposhtet. Në këtë ditë kujtese të 29 vjetorit të rënies së tyre, ndjejmë dhimbje për humbjen e tyre, por mbi të gjitha ndjejmë krenari për guximin e për vendoshmërinë që kishin për të luftuar deri në frymën e fundit. Ata e vënë atë dheun mbi gjithçka dhe mbi jetën e tyre. Ata zgjon rrugën më të vështirë, por më drejt rrugën e lirisë. Të nderuar të pranishëm, kur kujtojmë Zair Pajazitin, kujtojmë organizimin e tij, disiplinën dhe vizionin strategjik. Ai beson të thellë se vetëm rezistenca e vendosur do të nxjerrte Kosovën nga robëria. Komandanti Zair Pajaziti ishte simbol i vendoshmërisë, guximit dhe luftarit. Zairi ishte frymëzues i një gjenerate që i doli zot vendit në kohën më të rreth. Emri i tij është i gdhendur në ndërgjegjen tonë kombëtare si një dritë që na udhëzon edhe sot. Kur e kujtojmë Akif Zejnullahun, kujtojmë guximin, vendoshmërinë dhe besnikërinë. Kur kujtojmë Edmond Hoxhën, kujtojmë energjinë rinore, idealizmin e gatishmërinë për të dhënë gjithçka për lirinë. Së bashku ata formuan një treshe që historia jonë kombëtare do ta kujtojë përherë. Sot, pas 29 vitesh, Kosova është e lirë, dhe kjo liri mban vulën edhe të këtyre 3 emrave të ndritur të historisë sonë më të re. Si institucione, por edhe si shoqëri, kemi detyrim moral dhe historik që këtë aktivistë ta ruajmë në kujtesën tonë kolektive. Ta transmetojmë brez pas brezi, si mësim për vlerat mbi të cilat është ndërtuar shteti ynë. Në emër të komunës së Podevës dhe qytetarëve të saj, shprehim njohjen më të thellë për gjithë ata që ranë altarin e lirisë, duke u bërë dritë u refyz për brezat tonë dhe për brezat që do të vinë. Respekt dhe mirënjohje të përhershme edhe për familjarët e dëshmorëve, të cilët mbajnë barrën më të rëndë të luftës shqiptare dhe me dashuri për atë dheun edukuan bijtë më të mirë të kombit. Lavdi jetës dhe veprës së Zair Pajazitit, Akif Zejnullahut, Edmond Hoxhës. Lavdi të gjithë heronjve, dëshmorëve dhe martirëve të kombit. Të nderuar të pranishëm, i nderuari e respektuari kryeministër i Kosovës zoti Albin Kurti, i nderuari kryetari i komunës zoti Shpetin Bolliçi, të nderuar familje të dëshmorëve, invalid të luftës, veteran, bashkëluftar të Zairit, i nderuari plaku i Shishmonit me një theks veçantë edhe me shëndet se nuam ka gjetë kohë dhe bashkangjit këtij rasti. Të nderuar miq, musafir prej trojeve shqiptare dhe kudo që gjenden shqiptarët, është nder i madh sot që jam para jush sot për mi u përshëndet në këtë rast. Sot po kujtojmë të heroj Edmond Hoxhën, Akif Zejnullahun, Zair Pajazitin, të cilët të ranë në altarin e lirisë në këtë ditë të vitit 1997. Vizioni i qartë, shërimtar, guximi dhe vendosmëria i bëri pris të brezit të rezistencës së armatosur dhe grupeve të para guerile që hapën rrugën e luftës shërimtare. Me gjakun e tyre vullosën rrugën e lirisë së Kosovës. Ata ishin dëshmorët e parë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, të cilët u shëndruan në simbol të qëndresës aktive kundër pushtimit serboslav. Njëherët u shëndruan edhe frymëzim të pashuar për mira
luftetarë që ju bashkuan radhëve të UÇK-s. Duhet të them që periudha e ushtrisë shërimtare është një epokë e lavdishme në historinë e popullit tonë shërimtarë. Prandaj kemi shumë respekt edhe duhet gjithmonë të respektojmë, të shkruajmë dhe të mbajmë mend për këta njerëz që na prunë deri në këtë ditë. Lavdi e përjetshme emrit dhe veprës